another door here. Teksa po mendoj se çfarë përcjellja sot më kujton një pjesë e shkruar nga Albina Gjergji, e cila i dedikoi figurës së femrës. Ajo nis kështu. Nëna është nën. Thjesht baba është pak më thjesht. Babai nuk vjell, nuk ka shqetësime, nuk e shtypet shikza për muaj me radhë. Nuk e ka trupin me shina bisturish, apo nuk bën lindje natyrale. Nuk shmendet nga hormoni. Nuk shet gjithë dhe nënter, brenda natës për parë nëse merr frymir apo jo. Nuk vuan ku shen ndryshime që i pëson trupi, teksa shihet pasqyrë. Babai për çdo gjë ka një dimes, dhe ajo është nëna. Babai është i mirë, i dashur, të këshillon, luan, t'jep siguri, plotëson nevojat fizike dhe mendore, por nëna është ndryshe. Nëna është komportesë mirës dhe skeqes. Nëna është autoriteti shoqëror për fëmijën. Ajo fal gjithçka për të. Ajo qëndron në shtëpi me fëmijët kur do të jetë dalën e zbavitën. Nëna frymon për fëmijën, jeton për të. Dëshira më e madhe që një nën mund të ketë është mirëqenia e fëmijës së saj. Nëna di datën e vaksinës, datën e vizitës te mjeku, shqetësohet kur fëmia ka temperaturë dhe kur shikon lajme ogurzeza në gazet mendon me vete, o Zot. Po sigurt ishte fëmia im. Nëna përballon gjithçka si të ishte një ushtri e vetme. Mund të mos kesh shumë gjëra në jetë. Mund të mungosh shumë çka. Ama nëna do të jetë gjithmonë aty. Ajo është thjesht ajo. Nën. Bravo. Gjatë gjithë të sirve kam ndeshur femra, duke studuar çdo pjesë të tyre. Kursin, mundësin, vështrimin e tërën, që shumë e quajnë përshëtësi, dopsi, natyrë femërore. Por gratë janë të forta. Ato kanë mundësin, urtësi, modesti, dashurin për tijen, të një bukurën. Ato duen tjetë të tjera, të tjera ka realitet i shturë, kaos, krisma, të përditura, luna, të dashura femra, të dashura gra, kur ai të ofendon ty, kur ai të shan, kur ai të thot lavire, kjo nuk është diçka normale, kjo është abuzim. Kur ai nuk merr përgjegjësi për veprimet e tij, por ta hedh ty fajin dhe të bëjnë ty fajtore, nuk është as pak normale, është thjesht abuzim. Kur ai të godet dhe më pas vjen dhe të thot më fal sepse nuk doja ta bëja as pak normale, mos e mendoni si diçka të tillë. Është thjesht abuzim, është manipulim për ju. Kur ai të kërcënon se po tregove për dhunën e tij, ai do të kërkojë divorcin, ai do të ndahet prej teje, di se ai hum. Dhe kjo nuk është normale, ky është abuzim. Kur ai të kap me forcë, kur ai të shtyn dhe kur ai të bllokon rrugën kur ti kërkon të largohesh, të shpëtosh nga ai, nuk është as pak normale. Këti nuk mund t'i themi normalitet. Ky është abuzimi pastër. Kur ai të pështyn, kur ai të thret ushqimin, duke të përbuzur ty, ju duket normale. Nuk është normale, nuk është dashuri, por është thjesht abuzim. Kur ai të ofendon ty, kur ai të përdhunon ty, por thjesht justifikohet me faktin se nuk quhet përdhunim, pasi ti je martuar me të, ju duket normale vallë, nuk është as pak normale, është thjesht manipulim dhe abuzim. Dhe këto mbeson janë vetëm disa nga format e shumta të abuzimit dhe ka shumë më tepër për tyre. Ka gra të cilat vuajnë nga këto forma abuzimi. Fatkeqësia është se femrat nuk i dinë të gjitha këto forma. Ndoshta dhe i dinë, ose nuk i përjetojnë, por akoma më keq mund t'i përjetojnë dhe nuk ngrenë zërin për të folur dhe për t'i treguar këto forma. Nuk ngrenë zërin sa herë dhunohen. Ama unë kam për diçka për të thënë. Ju lutem shumë, të dashura nëna, motra, shote, qoqe, të gjitha femra, të gjitha ju gratë të cilët jeni përballur me dhunën, të gjitha ju mbi të cilët kanë ngritur dorë, ju lutem ngrijeni zërin sa herë që të ndodhë diçka e tillë. Tregojeni dhunën, mos u friksoni. Nuk është një arsye që ju dini me kokën ulur përpara njerëzve. Ju duhet dini me kokën lart, sepse nuk është diçka për të pasur turp nëse ti je i dhunuar. Për pasur turp është nëse ti ke dhunuar dikë tjetër. Prandaj, ju lutem shumë. Keni respekt për veten tuaj dhe respekti fillon duke pranuar dhunën, duke e treguar atë dhe duke e denoncuar. Bëjeni këtë për veten tuaj.
Bëjni të për të gjitha femrat dhe gratë që përjetojnë dhunë. Tregoje dhunën, stop dhunës. Pasi femra është gjysma e botës, e armja ka vetëm një emër dhe emër është emri femër. E armja ka emrin femër, e armja ka emrin grua. Ti mundesh. Чешки фотограф Фредди.